çdo, po themi çdo hile e vogël kundrejt njëri tjetrit, thjesht do të vazhdonte të qëndronte të linte të dy në opozit. Pra, përkundër disa individëve, përfaqësuesve, por ndoshta edhe një pjesë të elektoratit, këta dy politikanë, pra konkretisht Berisha dhe Meta, duke qenë se kanë eksperiencë pra 3 dekada në politikën shqiptare, e dinë që në një farë mënyrë për te historisë, jo të lumtur në raste të veçanta me syrë, janë dënuar për të qenë në koalicion nëse duan të arrinë tek pushteti. Pra, është natyrshme që qëllimi politik i ekzistencës një partie, pra i PD-s dhe i partisë liris tashmë, kanë pak në PD ka 10 vite që është në opozitë, nëse do të preki pushtetin, ajo është detyruar të bashkojë sa më shumë faktorë dhe para diskutimit. Fakti kemi parë, shkuara ka demonstruar çfarë ndodh kur nuk dilet në koalicion. Në 2017-ën e pengoi Edi Rama, në 2021-shin bëri ligj ekstrem pa ndryshimin e kushtetutës për ta penguar një gjë të tillë. Fakti që propaganda, rilindja deri më sot ka puntuar fort, ka synuar fort tek përçarja e opozitës, çfarë sinjali jep sot kjo marrëveshje? Shiko, unë besoj që kjo marrëveshje e sotme është ishte e pritshme, pra nuk mund të themi që ishte një surprizë. Paktën ne kemi patur rast të diskutonim edhe këtu në studion tuaj, në një farë mënyrë këta dy politikanë ose këto dy parti janë të dënuara për te çdo, po themi hendeku edhe ideologjik po doni, por qoftë edhe për shkak të kaluarës, janë të detyruar të po, unë që të jemi sinqert, jam pak i surprizuar nga një lloj tërheqje e Partisë së Lirisë dhe mungesa, nuk po themi ambicies, po strategjisë që ka zgjedhur ajo për të kërkuar më shumë këshillat bashkiak se sa kryetarët e bashkive, por nga ana tjetër nëse është vërtet lajmi që kandidati në informacion për kryetar të këshillit bashkiak të Tiranës zot zoti Lirmeta, patjetër që kjo është një lëvizje e zgjuar sepse e valorizon gardë. Të paktën media në dy territorë fundim nuk ka pas asgjë, un kam pas mundësi të komunikoj. Nuk do të jetë apo nuk është vendosur? Jo, jo, nuk është as nuk ka qenë fare diskutim dhe as është bër. Është folur kështu. Ta nuk isha pjesë e takimit, nuk e kam edhe dëgjuar. Këshillat bashkiake janë konsideruar një instrument atë cilët janë atrofizuar, kanë vdekur si të tillë, drejtohen nga njerëz vetëm që janë thjesht dhe vetëm thjesht tus të notarizimit të kryetarëve, nga vendet ku bëhet llogaridhënia realisht dhe ku merren vendimet më të rëndësishme sepse ekzekutori është bashkia, janë këtu është thjesht në mash, do të diskutuar kjo. Së pari, në ato vende në mënyrë të veçantë, në ato këshillat bashkiake ku përcaktuese për realizimin e shumicës së këshillit do jetë Partia e Lirisë, ajo do të ketë atë të drejtën të propozojë kryetarin e këshillit dhe do tentohet në të gjithë Shqipërinë, duke filluar nga Tirana atje si qyteti më i madh, për profile njerëz me eksperiencë në kandidaturat më të mira që do paraqiten në listat e bashkiake. Pse? Por të mos arritur në këtë pikë, saqë ju sot unë po mund t'ju sfidoj në kuptimin jo të keq fjalës, ju nuk e dini se kush është këshilli kryetari i këshillit bashkiak. Atë mund ta dini ndonjëri, po. Kush është kryetari i këshillit bashkiak Obledi? Se ti di të tëra. Është mos gabojm, është ish zëvendës ministre e brendshme, Romina Kuka. Romina Kuka. Unë me thënë drejtën kam. Po unë e di për një search për ta. Për profesion, po është vështirë për qytetarët dhe sfida që bën zoti Vasili është reale. Që vendi kur bëhet llogaridhënia, ku janë mendime të të rëndësishme për pronën e qytetit për gjithçka, sot është pa. Në fakt ju ka bërë përshtypje në pikat e marrëveshjes se keni ku thoni organizimin e seancave të hapura publike janë pjesë e marrëveshjes pika 4 me lidhje live në televizionet kombëtare dhe rritet sociale në funksion të llogaridhënies së para qytetarëve. Të angazhojnë përmes nisave përbashkëta për ndalimin e betonizimit kriminal etj etj dhe sërish të angazhojnë me prioritet veçantë për realizimin e vazhdueshëm seancave publike të hapura të shëllëve bashkiake me lidhje live televizionet kombëtare dhe rrjetet sociale. Problemi është i tillë, në rast se më njohë pafund që kamerat tuaja dhe mundimi dhe shpenzimi dhe sakrifica e gazetarëve tuaj bën të mundur qytetarëve në trotuare, në rrugë, në sheshe, për